Përbëj publik për maspari për ju, si televizionin e kom pas një komunikim me kryeministrin Hoti, dikon para rreth një ore pak, më ka komuniku për mes telefonit, dhe kem bisedu për gjendjen e telekom, unë i kom bëtë qartë kryeministrit... Telefonua aty apo ju telefonoj aji? Jo, më ka telefonu kryeministri Hoti. Më ka telefonu kryeministri Hoti, dhe unë e falenderoj për vullnetin e ti të mirë që e ka bëhë dhe më ka komuniku, por unë ja kom bëtë qartë kryeministrit se pse ne kemi mërë këta hapa dhe pse duhet na si sindikat me i mërë këta hapa. Jo dini që unë e kom thonë sot edhe për mes media, e kom thonë o shumë herë, e kom thonë në këtë studi javën e kalume, si për duket vetëm ne si sindikat jemi vetëm i zotë që jemi të embrojt telekomin e Kosovës. Realisht, menazmenti së mune me bo ma shumë. Qeveria ka bordin që menazgjan, dhe më honë qeveria është bordin e telekom. Heshtë bërd, heshtë qeveri, ministri, heshtë qeveri, dëmonë, ka qene preqme kjo, ne e kemi dërgu javën e kalume, kryeministrit edhe ministrit, një shkresi sindikatë, kërën e kalume, keni pos kritika edhe për menazmentin? Në realisht, une nuk është, s'kom kritika për menazmentin, absolut, une menazmentin në asë një moment nuk e mbroj, sepse përgjësin e kanë edhe ata, dhe une kom thonë sënë, menazmenti dhëtë me të regu vetën dhe dhëtë mu bashkanëgjitë të gjithë menazmenti nëse janë të pastër, të gjithë ata që janë të pastër në menazmenti, sëpse në menazmentin e telekomit ka akuma njërë si përnujnë në anën telekom, të cilët mulen mu më shefë ma sindikate, pa ata asë në protest, asë në greve me dashë me ordhë në kilo me ordhë, sëpse ata njërës zhytën me kontratat e dëmshme. Mu ata njërës kanë në shku kontratat dëmshme, ata njërës për mes përmi kanë kërgjë. A ka shumë që janë pjesë e menajmentet? Besaj që ka, kryministri, ministri di, në përdu mi ataku se Marova ti ataku me emra, po se du këta prokuria din mirë, kushen ata, sepse ta shkove të funit, ka njës me i thirë në intervjis për shumë kontratat që janë në nëshkruz dhe përpilus të tyne, po kritik jam edhe ndaj menajmentet, menajmentet s'ka fëqi. Këto për du me të lidhë asë një grimë fëqinu edhe pse është e këtë të tjimë. Pse eksistën? Po mirë është, pa këtë du të me lindë pytja pse du të me eksistu menazmenti. Menazmenti mirë, menazmenti mirë fellë. Une nuk për thëmë që nuk e ka vullnetin, po do të gjithë mund me i bo presion të bordit të qeveris, me u kalzu me ku që kjo është gjendë janë telekom. Dhe në kuvë që nuk mundën me që për para ato. Qëka është në gjendja në telekom, ma mirë është me dalë dhe me thonë, dho dërheqje, shkëjt e shpia, po unë nuk mëj me dalë dhe me rajtë që është gjendja mirë në telekom. Dhe na kemi pas raste edhe në të kalumet, kur telekom i Kosovës ka qenë gjendje të ranë, dhe jenë dalë njerëzit në media dhe kanë thonë, kemi pas profete, kemi pas, jo vetëm tash, po para një vitje gjyse, dy viteve. Dhe mund dhëtë njerë përgjithmon me e morë përgjithsin dikosh. Unë i kumë bisedu të këthejna të ajo që më thatë me kryeministrin. Kryeministri ka premtu që shumë shpejt dhe të ndërmorin hapat për gjendjen e telekom. Na besoj që nesër dhe takim me kryeministrin Hoti, ku dhe të bëjmë qarta edhe njëherë që ndrimet tona, dhe nuk jemi, për e thamë dhe njëherë, nuk jemi që me dalë në rrugë, po zgjidhja vetme, si duket, edhe përfundimtare, për me ardhë deri te ajo që me nëzirë telekomin për krize, edhe me dhonë përgjësi dikush, jam vetëm mjetër sindikale. Do të klasim edhe për hopat edhe për veprime tjera. Tek qështja, normalisht sindikata është natyrshme tjetë një kundërshtar ose një opozitari menajmentit, sepse për nëryshë nuk do të ishte fare sindikat. Dhe është këtë në regull ajo, qëfar për thëtë Lamiu, po menajmentit nuk mundet me dalë edhe tash njëtë me bënjët në detyrë si kur se Lamiu. Ne e bojmë detyrën tonë, Lamiu e bënë detyrën e vetë. Ne kemi dorëzuar dokumente, plane konkrete për një me telekomin qeveri, me mujtë tonë. Më thonë, jo tash, një mujtë, dy mujtë, tre mujtë për para. E fundit është për shemëll të krasti, kur përplasin për Z-Mobile-in, ne kemi menajmenti ka dorëzu pranë gjykatës të melore në Prishtinë, për mos me liu kjo përmbarime që ka ndodhë. Dhe më thonë, tri rastet fundit, edhe ato kanë shku prapë në favor të Dardafonit. Dhe kjo është ajo që ka mujtë me bënë këtë rastin konkret menajmenti. Nuk mundet me bënë ma shumë, së është i fshetën për muri, tani është pjesa e qeverisë e cila duhet me reagu dhe me ofru një zgjidhje. Pa u zgjidhë kjo qështje me Dardafonin, pa u rrit një marveshje dhe me në mund në shkru, nuk mundet askush me vepru, sepse ka mi qafë si kur me thonë si orlë, non stop këtë probleme, cilë nuk e le në operu telekomin. Sepse momentin që përdojtë që ka parën logarit telekomit, ato po blokohen edhe po meren. Në dy mujtë e fundit, telekomi ka pagu pagat para kohë dhe ka rrit me pagu disa borgje të cilat kanë qenë në të kalumen. Por në mujtë e tretë, kur
Vesh u mbledhën parët. Këto pagat para koha janë nxit pikërisht nga ajo që do të rrihiqen parën? Apo na sa ajo ka qenë sepse në kur jeni non stop në një kërcënim non stop që kanë mund të rrihiqen parët, kanë bllokuar llogaria. Si më menduin, besoj që është mirë mund të lidh. Po po. Asnjëherë nuk kemi marrë pagë për para koha na. Domthonë, po në fund shumë, domthonë ditën e fundit të muajit, domthonë normalisht. Nëse i tri, nëse i pari ka rrotë shtunën, ti ke marrë të pranë. Edhe nëse i pari ka rrotë të dielën, ne kemo i kemo bollë. Saktë. Don këtu ta kem thjesht sepse avans telefoni edhe kur e ka pas gjatë jashtë se avans. Është mirë se është thjesht edhe për opinionin publik. Domthonë sepse pa atakuam telekomi atakohet, unë për shkakun kam shumë mesazha, shkrime, për shembull rrugën 5140 80. Domthonë është atakuar një pagë telekomit që ka qenë 5180 që për mua o kanë edhe atku pagë jashtë çdo. Që është pagë kryeshefi. O pagë kryeshefi që tashmë nuk është, tashmë pagë kryeshefi është rreth 1800 euro. Dhe unë prapë thëmë, nëse bjen performansë të mirë, nëse ki performansën e mirë si telekomi, bjen të hyra telekomit, edhe 5.000 bja, na kemi poga ka 5.000 e sa duni. E kemi AKP-n, e kemi trustin, që veç që shkojnë paret pe i logaristë, e me logaritë trustit, a e merë 6-7.000, 10.000, o keni ditë të rogë, 10.000 në mujtë. Mon, telekomi ju konë interesant, një farë goditja ju kalon, sa herë që kina pasë të lashe, ju kalon goditja shumë dhe prej në disa institucione, disa medjave, kërë s'kanë mujtë me përfitu shumë.